Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani po vazhdon vizitën e saj në Sheba, ndërsa sot ka zhvilluar takim me senator e kongresist amerikan në kuadër të 75 vjetorit të themelimit të NATO-s. Në disa imazhe të publikuara në Facebook nga takimi, Osmani shkruan se i ka falendëruar ata për kontributin e tyre për gjatë viteve. Senator e kongresist amerikan, të dyja partive i bën njohon aspiratave tona në kohët më të vështira. Ata ishin zëri popullit të Kosovës, ka shkruar presidentja Osmani.